shoku një telefonat. Prisi një minut. Hej, halo, halo. Përshëndetje. Pra dëshironi një dizajn nga Miushi Miki? E, nuk e di, shpirtos po të marrë vesh. Ma je muata, ju flasim nga zyra direkte, luajmë çdo gjë. Një punë, sigurisht të temi me një herë atje. Wow. Keni besim tek ne, zotë Gjallavan, gjithashtu ne jemi më të mirët për të luajmë. Pëh, ullë mund të bëjë kësi. Dhe gjoni me kujdes. Ku është lënë me mirë parkun, do të fitoj për të gjithë jetën për të futur në vendin gjolli. Për të futur për gjithë jetën, së bukur, gjithë si planis punës. Kemi punë për të bërë. Ne do t'a lëmë të gjithë parkun, do e bëjmë model. Do të tregoj unë atyre! A i me sigurin dëshiron atë bilet! Unë të shkoj pas parave të ti! Hej, Donald! Ti humbe për pak! Hej, shiko! Hej, ti po më bën pis mua! Nuk më bërë që! Kështë më që kërëke që kem përru unë! Bërë, ti e më paske marru sërëzisht këtë, he? Dore të në vetë. Oh, në regull, Donaldo, mos bojmë një gjatë të keqe, ne kemi punë për të bërë. Prit, qëfar do të bëhet me biletën e përjetëshme? Du-du-du-du-du-du, më falni, ja ku mbaroj. Du-du-du-du-du. O, zoti madh, duke me të vërtet një model! Një punë e papar dhe vërtet e mrekullueshme! E pabesueshme! Dhe pjesa tjetër parku duket bukur po ashtu. Ti fitove biletën e përjetshme!
E mrekullueshme! Hej miqtë e mi! Hej miq, shikoni se çfarë mora! Po më erdhi një ide, do shpendoj me ju. Ja këtu. Një bilet për ty dhe për ty. Tani e jani, le të argëtohemi pak. Ups, u pref në paqe.